Dhe kanë ardhë nga selefët, nga selefët e këtij umeti, të cilët janë model për umetin deri në kiamet. Model për diturinë e tyre, model për adhurimin e tyre, model për moralin e tyre, model për thjeshtësinë e tyre, model për çdo çështje. Për ahiretin dhe dynjan, ta përmbledhin. Model. Prandaj gjithmonë duhet t'i njohim historitë e tyre. Apo të jemi në kontakt me libra që flasin për historitë e tyre. Sepse janë periudha të cilët profeti alayhi salatu wassalam I lavdëroi në hadithin e tij. Kanë qenë, ka pasur shumë prej tyre, siç përmendet Muslim ibn Yesar, I cili kur po falte një herë namaz, ra një shtyllë të xhamisë, një kolonë të xhamisë. Dhe njerëzit u turën drejt vendit ku ra, për të parë çfarë ndodhi. Muslim ibn Yesar, rahimahullah, ishte namaz, përfundoi namazin e tij dhe atëherë kuptoi se çfarë kishte ndodhur brenda në xhami. Imagjinoni të bëj diçka në xhami, ban zhurmë. Jo vetëm kaq, por lëvizjet e njerëzve, grumbullimi, bëhet zhurmë vetvetiu. Ai me gjithë të zhurmë që ndodhi, nuk e mori vesh se çfarë ndodhi në xhami, vetëm kur mbaroi namazin e tij. E ka pasur prej atyre të cilët e falnin namazin me I përqendrim aq madh, sa që kur duhej të prisnin këmbën, thoshte, ma prisni këmbën dhe s'ishte ilaçe që të suse, anestezie që të vini narkoz, pra që të vini të ngjumës ndjegje dhe të shivje vetën, bas operacionit me këmbën e heqme. I than të pi alkohol që dehej dhe mos ndjente dhimbjen, e refuzoi sepse Allahu subhanahu wa taala ka ndaluar. Edhe tha kur të filloj namazin tim, filloni dhe prini këmbën time. Dhe ashtu bën. Dhe nuk luajti vendit fare. Rase çuditshme shumë, po janë reale ka ndodhur. Nuk luajti vendit fare derisa ata mbaruan këmbën e tij dhe ai më pas namazin e tij. Dhe ai më pas namazin e ti. Apo si shtërgohet për Abdullah ibn Zubairin, sahabin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, radiallahu ta'ala anhu, I cili kur Haxhaz ibn Yusuf erdi për të sulmu Abdullah ibn Zubairin Mekë dhe po bombardonin me katapulta, I keni parë se katapultat, ato që hedhin gurë, që kanë qenë më para, drejt për krasve Ibn Zuberi dhe për krasve ti që ishin në qabe dhe Abdullah Ibn Zuberi po falin në qabe, I talonin gurët e katapulve anash, majtas e djathas, e si për kokës të ti, dhe ai nuk luan të fare namazin e ti. Dhe shite gurët. Nuk luan të fare namazin e ti.